Inspektoriati i lartë i deklarimit dhe kontrollit të pasurive ka gjobitur këtë të martë me 50.000 deri në 100.000 lek 10 zyrtarë të niveleve të ndryshme. Si pasile dhe KP-s, masat u morën pasi u zbulua se zyrtarët nuk ishin dorëzuar në kohë deklaratën e pasurisë, duke shkelur kërkesat ligjore të këti institucionin. Si pas ligjit, këto shkelje të quajtura kundravajtje administrative dënojnë me gjob nga 50 deri 100.000 lek.